e kam pasur në shkoll. Agron Lakaj zbulon detajin interesant për Monikën. Pasyrje së dy opinionistëve në spektaklin më të njohur në Shqipëri, Big Brother VIP Albania. Këtë herë banorve ju bashkuan për të darkuar me ta disa emra të njohur shqiptar. Për të ditur se që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bëhet fjalë për moderatoren Xhemi Sheu, Salcano Rapi, Agron Lakaj, Flori Gjini, Ermal Mamaqi dhe Edi Manushi. Gjatë bisedave të shumta mes tyre, Agron Lakaj ka zbuluar një detaj që ne nuk e dinim për të dhe Monika Lubonjën. Ai tha se ata të dy kanë qenë në një shkollë së bashku. Me Monikën nuk kemi shok të afërt, por kemi qenë në një shkollë bashk. Monika ishte një vit mbrapa meje, sepse un kam shkuar baba në shkollë. Monika ishte gocë re, u shpreh Agroni. Aktori i njohur i humorit Agron Lakaj nuk ngurojë të shprehte mendimin e tij për sa i përket eksperiencës së Monikës në Big Brother VIP. Ai tha se e kanë ndjekur vazhdimisht atë dhe se javët e para për të futjes në shtëpi ka qenë pak vështirë për t'u përshtatur banorëve të tjerë. Aktoria e mirëpriti mendimin e Agronit duke u shprehur se nuk kishte me këtë debatonte për shkak të moshës së re të banorëve të tjerë.